Sonte starton në Shkodër festivali mbarkombëtar i këngës për fëmijë. Do të jetë një spektakël i veçantë pasi është jubileu i 60-vjetit të tij. Pa kohë para nisjes, ndërsa po bëhen punimet e fundit në skenografi, stafi organizator i festivalit zbulon disa prej risive që pritet të ketë ai për gjatë trinetëve. Do të vinë si traditës, kështu që pra këngët e reja janë të marrura nga gjitha trevat e shqiptarëse, duke filluar nga Shqipëri, Maqedoni, Kosovë dhe Malizi. E reja 60-vjetit vjetorit është sepse ne e bëjmë një retrospektiv të gjitha arritjeve më të mira të këngëve për fëmijë që nga viti 63 dhe deri në 2021-shin. Në pikpamje të skenarit, skenari zakonisht në për festivale përfaqëson një lloj politike të festivalit, ka ato simbolikat pak të mshehta që nuk kuptohen më njëherë dhe ne që përpiqen me nxjerrim drejt. Duke qenë se është festivali i 60, ne mendojmë se një pjesë të politikave ka ndalë në dritë gjatë 60 viteve edhe gjatë rinovimit tyne, dhe jena përpjekë të ashti me u largu pak prej patetizmit të prezentimit edhe të skenarit, me ndjerë një skenar sa ma afer jetës realit. Producentja ekzekutive e festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë, Manjola Loja, tregon se puna për edicionin e 60-të të tij ka nisur një vit përpara, para se profesor Kujtim Alija të ndërronte jetë. Së pari që ky nuk është një festival thjesht me fëmijë, po është një festival për fëmijë në të gjithë dimensionet, dhe së dyti më vjen shumë mirë që festivali i bën bashk të gjithë, edhe në këtë punë që faktikisht për 60 vjetorin ka nisë një vit përpara, kur mësues Kujtimi ishte me ne edhe ne ideonim që çfarë do bënim në 60 vjetor në këtë punë që ka gati 13 muaj, i kemi pas bashk të gjithë. Ky festival do të ketë 20 këngë në konkurim, ndërsa do të shoqërohen nga 85 fëmijë. Pjesë e korit të festivalit, si dhe 65 të tjerë si balerin. Në natën e tretë do të ndahen dy çmime që janë çmimi i parë dhe çmimi Kujtim Alija, në nder të profesorit, ikon e këtij festivali.